Adriatik? Kështu ke parë nga lista, i ke kaluar emrat dhe e di, ke bërë skanerin tënd. Po, duhet kemi parasysh që ka dhe një kornizë ligjore, ku i përzgjedhuri duhet të jetë pjesë aktive e policisë shtetit, pra ka disa kritere, duhet të kaloj edhe disa filtra për pasërtinë e figurës. Po, lloj vettingu. Unë besoj duke parë dhe disa dosje që s'janë publikuar ende në media që një pjesë e tyre nuk do të kalojnë testin e kontrollit të figurës. Disa prej... Një hap para, ka në një nga për 15 personajet që është këtu që e ka një dosje që ne nuk e di? Po, nuk du të artikuloj e emra, sepse mund... Emra, një, më shumë se një, dy, tre? Nuk di se si mund të ndikoj pasaj të gara, por disa nga këto personaje, besoj që nuk do të kalojnë testin e kontrollit të figurës nga komisioni i verifikimi që do të bëhet të këtyre kandidatëve. Ndërsa, disa, një nga kandidatët nuk plotëson kushtin e që tjetë pjesë aktive, për shembull dhe policisë shtetit, ose që ka patur funksione politike, që ka kaluar nga një parti tjetër, si që është rasti i Zotit Prenç, që nuk e di nëse i plotëson, besoj që nuk i plotëson kriteret e parashikuar në një komisioni këtë gjë. Të paktën 4 vitet e fundit të jetë brenda policisë. Nëse nuk i ka 4 vitet e fundit. Në bazë të ligjit të kriterë të cilën nuk e plotëson. Unë besoj që gara është formale dhe është drejtuesi është paracaktuar, unë nuk e di se cili nga këta personazhe është përzgjedhur nga kryeministri, sepse do ta themi edhe pse ligjërisht ka një proces zgjedhje, është funksion politik. Po na duket sigurisht si ajo prralla që nuk e lexojmë fare librin, po e dim fundin se si do të jetë një fund i lumtur gjithsesi. Është funksion politik. Besoj që personi më me integritet, okay, dolëm tek një më me integritet në këto personazhe është Skënder Hitaj, i cili drejton. Më fol pak për profilin e tij, që edhe publiku të kuptojë pse është ky personazh. I cili drejton një nga qarqet kryesore i është besuar të policisë, pra siç është qarku i Durrësit. Durrësit, po. Është qarku i Durrësit është pëthujse i rëndësishëm aq sa Tirana, për shkak se ka portin e Durrësit, ka lëvizje, etj. I është besuar dhe ka performuar në këtë detyrë, nuk është përfolur për lidhje të dyshimta me krimin organizuar, dhe besoj që plotëson të gjitha kriteret dhe kriterin, sidomos, të pasërtisë së figurës për të drejtuar policinë e shtetit. Por, si që thash edhe më përpara, kjo është një vendimarrje që i takon kryeministrit dhe ministrit të brendshëm, pavarësisht se ka një komision. Dhe unë nuk e di sot realisht se cili do të jetë drejtori i ri i policisë së shtetit. Mirë, do shohim prandaj, është një gare hap.